drejtësia përfshirë edhe këtë drejtësinë e re të riorganizuar dhe të rikrijuar, është që është në hyçmin e politikës, majorancës. Pasi ajo kërkesë sipas kodit civil nuk duhet të ishte pranuar nga tërësisht nga gjykata e apelit, duhet kthehej në gjykatën e shkallës së parë, pasi kodi civil e përcakton qartë që ankimuesi nuk është palë. Palë në këtë proces është vetëm Partia Demokratike. Pra komisioni i rithemelimit dhe përjedhoi gjykatësi që do ta shqyrtonte, do ta hidhte poshtë pasuar me kodin civil. Këto janë përpjekjet majorancës, për fat keq edhe të një pjesë të komunitetit ndërkombëtar, të cilët duan që ta mbajnë përçarjen në Partinë Demokratike sa më gjatë. Partia Demokratike, e thash edhe më sipër, për shumë vite ka pasur vendimarje politike të gabuara, të cilat kanë çuar në këtë krizë ku ndodhemi sot. Një prej cilave mund të jetë edhe mungesa e promovimit të një segmenti politik që të jetë i aftë që të mund të marri në duar fatet e kësaj force, e cila, për të qenë sinqert, është e rëndësishme jo vetëm për vete, po për të gjithë vendin, sepse duhet që të ketë një opozitë reale të fortë përballë qeverisë. Përvoja, eksperjenca, mosha janë shumë më tepër të interesuar për të ardhmen e forcës politike sepse sesa ngushtësisht për karrierën e tyre personale. Pasi zoti Berisha tashmë e ka krijuar profilin e tij dhe, si me thënë, e ka lënë gjurmën në Partinë Demokratike.